është me të vërtet një arterje e rëndësishme për Prishtinën, ku brenda ditës qarkullojnë 10 mijëra vetura, tani po merr edhe formën, pas një investimi në themit madhë, pas taj edhe investimi shtuar, sepse konfiguracionit e rënd ka bërë që të ndërhyjet me punë shtesë. Dhe unë me këtu me këtë rast falenderoj edhe menaxherët e rrugës edhe kompaninë për një punë të mirë që kanë bërë. Pas që kemi kry punë, le të themi, edhe probleme tjera, edhe profesore, edhe që lidhen me konfiguracionin, kompania në kohë rekorde ka përfundu punën edhe sot pak a shumë për hapim qarkullim edhe këtë pjesë rëndësishme të rrugës e veternikun. Mënyrë që t'i ofrojmë kushte më të mira për transportëve të qytetarëve të Kosovës edhe qytetarëve të Prishtinës. Prandaj, pas një periudhësh kogjat gjatë, edhe disa vite pritjes që të zgjidhen gjitha problemet tjera teknike, sot pak a shumë merë formë kjo pjesë e shtuar. Ne do të ndërhyjmë edhe në pjesën tjetër, tërë kjo rrugë me 4 kushti do të merë një shtres të re të asfaltit, në njërë që të ndimoj edhe qarkullime dhe kontribuojnë sigurin punë edhe në shpecin dhe lëveçmërinë e qytetarëve të Prishtinës. Shri faleminderit shumë edhe juve për një punë të marë dhe sukses të gjithve, na prifte mare. O shtigurlu, kjo ma shumë punë e ingjenjerve, por gjitha sigurit i kam marë që kjo punë ka përfundu. Ne dëshkojmë edhe për të iksoj, do të bëjmë edhe një projekt shtes, ku do të vendosën pilot edhe pak më largë nga mure, thjesht për një siguri matë madhe për qytetartë dhe gjitha ta që shuzonë këtë rrugë. Do të ndërshymë pikës pari për asfaltim edhe në dy kërsit e tjera, kurse ingjenjert e ministrisë veç kanë fillu të punojnë në makro plane që përfshinë edhe rindërtimin e rrugës A, po gjithsesi edhe një tunel apo një urë cila do të lidhë Kalabrin me lagjën e spitalit. Për projekte, le të themi afat mesme, por cilat veç kemi fillu të punojmë. Ky përforcim i murit është bërë me pilota, me një gjatësi për 15 metrash. Pilotat kanë hasë tabanin e fort atje, edhe besoj që siguria do tjetë maksimale. Jo besoj, po është e sigurët. Shtu që kjo rrugë ka dhe tjegjit e biciklizve, trotuarin, edhe do të një pjesë me gjelbrim do të mullohet. Po, kanë do dhe rëshitjet dheut, ku e ndërtu muret para këtyne, përshka këtë ndryhimjeve të palve të treta, pikrisht firmave ndërtimore, e kanë gacmue terenin afër murit, edhe ashtu ka qenë një skarpate pjertë, edhe kështu që ju ka imponur shqitja, do mëzë. Dhe u dashtë mandej, projekte është projekte tjera, studime, analiza, kështu që tash kjo merë fundë. Pjesa përfunditore duke u asfaltu, atje në maje, të kodrës letemi, dhe lirohet sëtë, gjatë ditëve tjera do të punojnë në signalistikë edhe si që përshirën edhe shtegu i biciklistave dhe trotuari merë formë ditëve vjenë, por më rëndësi që e hapët për automjete sot pas ditë e dikur.